kërkues të dijes, u rikthyem përsëri së bashku për të vazhduar njësitë tona tematike në lëndën e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Kurse sot për ju kemi përgatitur një sim simore, Jul Variboba, jeta dhe vepra. E po në nxënës të dashur, siç ju paralajmërova edhe në fillim, pra sot do të flasim për Jul Variboben, një prej shkrimtarëve më të rëndësishëm të letërsisë së vjetër shqiptare, sigurisht se një shkrimtar i cili vije nga pjesa e Kalabrisë, e shqiptarëve të cilët kishin mërguar në Itali, dhe figura ti është shumë e rëndësishme në letërsinë shqiptare, sepse dhën bazat e letërsisë arbëreshe të shqiptarëve të Italisë. Pra Variboba u lind në katundin Buzat të Kozencës në Kalabri, mësimet e imbarej në kolegjin shqiptar San Benedetto të Ulanës. Sigurisht se Kalabria është një vend që ka prodhuar shumë shkrimtar shqiptar pas Varibobës, ne nga i vend me pas do të marrim edhe përfaqësues, do të kemi edhe përfaqësuesit kryesor të letërsisë së romantizmit shqiptar, si Deraden, Seremben, Francesco Anton Santorin, e shumë e shumë shkrimtar të kësaj periudhe, që do të jenë bartës të temave dhe ideve në letërsinë e romantizmit shqiptar, zbashku me vëllezrit Frashëri dhe shkrimtar të tjerë. Variboba u dallua si rebel, pra duke shfaqur haptas preferencat e tij për ritet latine, për kundër rritit tradicional grek. Ishte një personalitet i tipit të temperamentit, pra ishte temperament, nuk doran të shumë, karakteri ti do të detyroja te, pra ta lëshej katundin e vetë e të shkoj në Rom në vitin 1761, ku dhe do të nderohet për urtësin e ti. Në Rom a shkoj vrejpren gjela e shenë Meris Virgjën në vitin 1762. Pra kjo është vepra e ti e vetme, dhe një vepër e cila nga studiusit është konsideruar si vepra e vërtet dhe thot e para letrare në letërsinë shqipe, pra një vepër e cila ka një rëndësi edhe tematike. Pra gjella e Meris Virgjër, pra gjella jeta nisme një letër të poetit drejtuar personazhit të tekstit, si një figure preferuar e ti letrare e estetike, ku tregohet arsyeja e përkushtimit të ti për këtë figurë të lartë. Gjithashtu, Variboba i drejtohet me një mesazh të jashtëzakonshëm, pra edhe lexuesit, pra lexuesi jemi ne, pra këtu është një trinam autor vepër lexues, autore kemi Jul Variboben, lexues jemi ne, kurse vepra do thotë është vepra gjella e Meris Virgjër, pra gjella e Meris Virgjër, një vepër do thotë e cila hyn në relacionin autor vepër lexues, dhe sigurisht se Variboba para se ta shkruante këtë vepër kishte shënuar një dy letra ku me to ishte drejtuar të gjithë lexuesve. Dhe ja se çfarë shprehte ai në një prej letrave të tij. Nëse nuk i pëlqen, lexuesi le ta djeg atë. Këto janë dy letra në prozë, kurse tër vepra do të tina është e shkruar në pjesën e poezisë. Në vend të përfundimit, pra Jul Variboba është një shkrimtar i parë, shkrimtar i parë shqiptar që shkroi një vepër thjesht letrare dhe poeti që hudhi themelet e letërsisë arbëreshe. Pashtu, Variboba krijoi një poemë me subjekt të lidhur, vjershën shpirtërore në Shqip dhe është shkrimtari i parë që përdori një gjuhë jo konvencionale, madje humorin, lloje të ndryshme të strofave, rimave e figurës. Çfarë të themi për Jul Varibobën? Kur kemi folur në temën e parë për letërsia vjetër shqiptare të dashur xhenës, sigurisht që aty i kam theksuar të gjithë autorët e letërsisë së vjetër shqipe. Kurse Jul Variboben e kemi vendosur në letërsinë filobiblike, pra periudhën e dytë pas letërsisë së humanizmit, një shkrimtar i cili vije pra nga rrethi i filobiblikëve, ku tekstet e tyre pra burojnë nga teksti fetar, dhe mirë po ajo që ka e veçan këtë shkrimtar nga shkrimtarët e tjerë është që vepra e tij nga studiusi Sabriamiti dhe studiusët e tjerë është parë si një vepër par excellence letrare, pra thjesht letërsi, pa ngarkesat e tjera, do thotë, të diskurseve historike, religioze ose diskurseve të tjera. Prandaj, Variboba ka dhe një kontribut të madhë në letërsinë e vjetër shqiptare, sidomos me këte vepër, duke trajtuar figurën e, do thotë, Maris ose Mejremes, një personazh i respektuar nga të tri kulturat, pra nga të tri besimet, si ai katolik, ortodoks, po ashtu dhe në si pas besimit islam, pra Mejremes zinë vend të rëndësishëm, në të trija besimet, prandaj ka qenë gjithmonë figurë e trajtuar me kujdes nga të gjithë shkrimtarët e letërsisë,
Pra, nga të tri do të thotë konfesionet, nga të tri diskurset që I kemi sot. Pra, nga kultura e lindjes, po ashtu edhe në kulturën e perëndimit. Prandaj, variboba është një shkrimtar I cili I vënë themelet e letërsisë arbëreshe, por që këtë lloj letërsie me vonë do ta pasojnë shkrimtarët e tjerë siç janë Deroda, pastaj Serembe e shumë shkrimtarë të tjerë të kësaj periudhe. Andaj, variboba mbetet një shkrimtar cilin do thotë duhet ta studiojmë, analizojmë, mbetet një shkrimtar I cili ka dhënë shumë për letërsinë shqipe, një vepër e cila edhe sot shkruhet për të analizohet, diskutohet, mirë po, vepra ti do të vazhdoj edhe në të ardhmen të jetë subjekt I leximit dhe I diskutimeve tona. Nxënës të dashur, kaq kishim sot për jetën dhe veprën e jul variboba. Shihemi në njësi të radhës.